Një 33 vjeçar nga Sinaballa i Rogozhinës u gjeti vrarë mëngjesin e kësaj të martë brenda në automjetin e tij. Ka qenë një grumbullues qumshi i cili ka parë të pajet Klevis Kaplanin dhe më pas njoftoi policinë. Xhami i Derës ka qenë i thyer, çka bën të mendohet se është goditur nga jashtë me armë zjarri. Sipas hetuesve dyshohet se arma ka qenë me silenciator, pasi nuk janë dëgjuar krisma. Kaplani, i cili kishte dy emra, Bledar dhe Klevis, ka qenë i dënuar në Itali për lëndë narkotike dhe prej dy vitesh ishte kthyer në vendlindje. Banorët e zonës thanë se 33 vjeçari punonte në bujqësi me familjen dhe nuk ishte problematik. Në vendin e ngjarjes hetuesit gjetën dhe një pistolet, e cila dyshohet se është e viktimës pasi arma nuk është shkrepur. Babai një fëmije, Kaplani, ishte larguar nga shtëpia mbrëmje në SH-s, por nuk ishte kthyer më në banesë, ndaj dhe dyshohet se ai mund të jetë vrarë gjatë natës.